Një operacion anti-kanabis është finalizuar mbrëm nga Drejtoria Vendore e Korçës, ku janë arrestuar 8 persona, ndërkohë priten detaje sigurisht për operacionin dhe emrat e të arrestuarve dhe sekuestrimet, të cilat do të na i raportojnë në këto momente nga Korça kolegu Armand Braho. Armand, të përshëndes. Cilat janë të dëna që kemi në lidhje me këtë operacion? Ju përshëndes dhe unë. Atëre, si të zhvillohet e ditur, pas një hetimi 6 mujor nga Drejtoria Vendore e Policisë Qarkut Korçës, në fakt është bërë një mega operacion, është faza e dytë e mega operacionit Kokdaun i finalizuar një vit më parë. Në fakt është një mega operacion i cili ka sekuestruar një sër sendesh palishme, por nga ana tjetër ka vënë para drejtësisë disa shtetas. Bëhet fjalë për 43 shtetas të cilët janë përseduar penalisht në gjendje të lirë, ndërsa nga ana tjetër bëhet fjalë për persona të cilët janë arrestuar, bëhet fjalë për 10 persona të ndaluar, 6 arrestuar në flagrancë, 3 të shpallur kërkim dhe 24 të tjerë po hetohen në gjendje të lirë. Do të theksoj, gjatë operacionit të sekuestruan total 9 kg lëndë narkotike të dyshuar, kanabis, 388 gram kokainë, një armë zjarri, municion luftarak, fidane kanabis, llamba LED, 9 automjete, 6 peshore elektronike, 28 celular dhe shumë aparatësh dhe eurosh të përfituar nga veprimtaria kriminale. Në fakt, për sa i përket situatës, të ndaluar me masë siguri arrest me burg nga gjykata e shkallës parë Korç, bëhet fjalë për shtetasit Piro, Papa, Mfani Petrit, Arigjiu, Bledar Rapa, Taulant Repa, Ermal Bezhani, Markilian Kamenica, Enea Frashri, Gentian Kaçolli, Devi Gjaholli dhe Martin Kosturi. Në fakt, të arrestuar në flagrant gjatë tjoj edhe të proceduar penalisht, kanë qënë Isuf Durmishlari, Minela Pleqi, Gjergji Renja, Ardi Stereo, Donald Qemal dhe Nikola Lara, të cilët e arrestuar gjatë orëve të fundit. Në fakt, arrestimet nuk kanë ardhur të gjitha në një ditë, brenda një dite, pra nuk është brendel... Oke. Po, e qartë, i kuptuam gjitha detajet. Faleminderit, Armand.